Ekzekutohet nga forcat reneja Lefter Zhidru, 71 vjeçari që mbajti nën terror qytetin Elbasanit për më shumë se 5 orë. Ngjarja ndodhi në lagjen 11 nëntori, ku ish-gruaja e 71 vjeçarit ka njoftuar policinë pas sherrit në familje me ish-bashkëshortin e saj. Me të mbritur policia rreth orës 13:30, 71 vjeçari ka bërë rezistencë dhe ka qelluar në drejtim të efektivëve për më shumë se 20 herë, duke lënë të plagosur dy kalimtar. 22 vjeçarin me iniciale LS dhe 21 vjeçarin me iniciale AK, të dy jashtë rrezikut për jetën. Banesa e tij ishte kthyer në një bazë ushtarake ku gjetë edhe një minë me sahat. Mbi 1 kg tritol ishte lidhur me bombulën e gazit dhe me një sistem elektrik që mund të shpërthente në çdo moment, duke vështirësuar ndërhyrjen e efektivëve të policisë. Për këtë arsye policia ka bërë ekzekutimin e tij me sniper, i cili ishte pozicionuar në pallatin përballë banesës së agresorit, dhe Zhidri është qelluar me një plumb tek në kokë. Fatmirësisht, edhe gruaja e 71 vjeçarit, Floresha Zhidru, dhe e bija 14 vjeçare, A Zhidru, janë nxjerrë nga banesa të palënduara. Më herët, 71 vjeçari foli në telefon edhe me vajzën e tij, e cila i është lutur që të dorëzohet, por pa rezultat. Edhe familjarët e tjerë të 71 vjeçarit provuan të negociojnë me të, por pa sukses. Qytetarët që jetonin pranë banesës së 71 vjeçarit u evakuan, ndërsa policia u bëri thirrje banorëve të pallateve përreth që të mos dalin në dritare deri në përfundim të operacionit. Në vend ngjarje erdhi edhe një zjarr fikse ku u mendua hyrja nga dritarja për të nxjerr 71 vjeçarin. Forcat shqiponja dhe patrullat e përgjithshme të Renejas i bën thirrje vazhdimisht të moshuarit të dorëzohet për orë të tëra, por ai vijoi të bëjë rezistencë duke qelluar vazhdimisht në drejtim të policisë. E gjithë zona ishte rrethuar nga forca të shumta policie të komisariatit Elbasanit dhe të forcave Renea. Report televizion mësoi se edhe 4 efektiv të forcave shqiponja shpëtuan për mrekulli nga plumbat e 71 vjeçarit. Veprimi i tyre në kohë të shpejtë, duke u ngjitur një kat më lart se banesa e autorit, u ka shpëtuar jetën. Ndërkohë, rreth orës 18:10, policia ndërhyri. Fillimisht u dëgjuan disa shpërthime të shtëna, e më pas u raportua se Lefter Zhidru u vra nga efektivët e Reneas. Në vend ngjarje shkoi edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu, si dhe kreu i prokurorisë së Elbasanit Kreshni Kajazi. Zhidru ishte ish punonjës i fabrikës së armëve në Mjekës të Elbasanit. Kjo ka qenë edhe arsyeja që 71 vjeçari ka pasur njohuri për armët dhe municionet e tritolin. Prej vitesh pas lirimit, Zhidru punonte si gomist. Edhe policia e shtetit nëpërmjet një njoftimi për shtyp zbardhi dinamikën e ngjarjes. Ja që farthuat në negociatën e policisë. Pas 5 orë negociatash, fillimisht nga policia vendore Elbasanit dhe më pas nga grupi negociator i Reneas dhe grupeve taktike të Reneas me shtetasin Lefter Zhidru për të dorëzuar, ky shtetas nuk ish bindur në asnjë çast thirrjeve të policisë për të dorëzuar, por ka reaguar me armë ndaj grupit negociator dhe grupeve taktike të Reneas që po negocionin me të. Ndodhur në kushtet e mosbindjes për të dorëzuar, forcat speciale Renea kanë ngushtuar rrethimin e banesës ku ndodhej 71 vjeçari. Shtetasi Lefter Zhidru, kur ka parë që forcat Renea po i afroheshin derës së banesës, ka hapur përsëri zjarr në drejtim të policisë. Në kushte të larta sigurie për jetën e punonjësve të policisë, Renea i ka bërë përsëri thirrje për të hapur derën dhe të dorëzohej. Por përsëri 71 vjeçari ka reaguar me armë dhe në këto kushte Renea ka shpërthyer derën për të hyrë në banesë. Në momentin që forcat speciale Renea po ndërhynin në banesën e 71 vjeçarit, ai ka sulmuar përsëri me brishëri plumbash forcat Renea, duke rrezikuar seriozisht jetën e tyre. Por fal mburojes metalike kolektive, nuk është lënduar asnjë punonjës i Reneas. Në kushtet e vetëmbrojtjes, forcat speciale Renea janë kundër përgjigjur me zjarr dhe gjatë shkëmbimit të zjarrit, 71 vjeçari ka mbetur i vrarë. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorit ndodhet në vend ngjarje dhe në banesën e 71 vjeçarit ka gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armë zjarri Kalashnikov, një sasi të konsiderueshme municioni luftarak dhe disa kallëp me lëndë plasëse të montuara me kapsolla detonator gati për shpërthim.